Selam aleikum të dashur miq, mirë se takohemi së bashku edhe në këtë takim të radhës në emisionin e Drejt për Drejt, dritarja e agjëruesit. Do të jemi sot në shoqërinë të hoqës Fadil Muslim, me cilin do të mirëpresim juve që do të mund na telefononi. Mirë se vjen hoqë. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. Hoqë, po ecë Ramazani, në fakt, pothuaj se shkoj. Ecën shpejt këto ditë, apo jo? Po, bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbi e gjmejn. E vërtet, jemi të nderuar, jemi të begatuar që kemi arrit këtë muaj të bekuar të Ramazanit, po një nderema, po një begatia madhe në është bërë që kemi arrit edhe fundin e ti, dhe në mban shpresa e fort që e kemi shfrytzuar maksimalisht këtë kohë të begatshme, e në veçan ti këto netët e fundit, me të cilat edhe po e përmbyllim këtë muaj të bekuar. Dhe të vjetrit për para, nga devotshmëria, nga dashuria e madhe që kam pas për Ramazanin dhe për adhurimet gjatë muaj të bekuar të Ramazanit, qysh në natën e parë, kanë thonë shkëj i bekumi. Kanë pas përvoj. Mirë po, edhe ne tash ndoshta duke shku ka pleqëria, edhe ne këtë vit edhe ne në fillim, në ditët e parë, në javën e parë, shpeshherë jo kemi thonë familjarve, miqve, shokve, do shtohet me juve këtu në studia edhe me gjematën gjamisë që shkaj i bekuari. Dhe po më duket si kur dje apo pardje që kemi filluar. Të më kujtohet që në fillim të Ramazanit pa të më folë për natën e kadrit, mendonim që mos është herët dhe ja, mbaroi do më thënë Ramazani dhe kanë ecë shpejt këtë ditë. Dhe me gjitha të hoqë, besimtarët a të duhet të fokusohen tani më tek mirë njohja dhe falenderimin dhe i Zotit që u amundsoj shfrytëzimin e këtyre ditëve të bekuara. Po pa tjetër, besimtari gjatë tër vitit është mirë njës falenderuës ndaj Zotit. E në veçan ti është mirë njës falenderuës ndaj Zotit gjatë muaj të bekuar të Ramazanit, sepse nga objektivat apo nga synimet madhore të agjerimit edhe të këti muaj të bekuar, një ndër to është edhe që besimtari të bëhet më mirë njës edhe më falenderuës ndaj Zotit. Andaj, sa kemi përfituar nga ky muaj i bekuar, është një pyetje që duhet t'ja parashtrojmë se cili vetë vetës dhe t'i përgjigjemi vetës. Sepse ato synimet finale që i ka agjerimit, devotshmëria, falënderimi, udhëzimi, pjekuria, falja mëkateve, lidhja e sinqert me Zotin, kërkim falja, pendimi, e shumë e shumë të tjera, janë prej objektivave madhore që synon ky muaj i bekuar apo agjerimi ynë. Andaj, një prej aty në synimeve është mirë njohja falenderimi ndaj Zotit. E qëfar duhet bërë në fund të Ramazanit? Duhet bërë mirë njohja falenderimi sa ma të shpesht, por edhe do sa ma të shumëta që Allahu Teala të ne i pranon të gjitha adhurimet, me qënë se sonë të jemi në natën e fundit të muajit të bekuar, me qënë se sonë të e kemi dhe namazin e fundit të teravive dhe namazin e natës. Edhe duhet besimtarët dhe këtë moment të shfrytëzojmë? Të shfrytëzojmë maksimalisht edhe këtë natë, sepse është një transmitim që ka orë nga pejgamberi alayhi salatu wassalam, se ka thamë duke dhënë shpresë atyre që se kanë shfrytëzuar fillimin, mesin apo pjesën e fundit si duhet, duke ju dhonë edhe atyre shpresë dhe duke ju dhonë atyre mundësin që ta shfrytëzojnë edhe këtë natë, dhe pejgamberi alayhis salam ka thonë, kërkojeni natën e kadrit në natën e fundit të Ramazanit, që do thotë se ka të ngjarë ndoshta, do njerë Allah e lenë edhe ma në fund, që ata të cilët nuk e kanë shfrytëzuar natën 21, 23, 25, 27, apo 29 të shfrytëzojnë natën e fundit të këti muaj të bekuar të Ramazanit. Që në këtë rast është natën e 30. Po, sonë të nashëshërën falëndërimi mirë njohje ndaj Zotit, nashëshërën doat lutjet e sinqerta, edhe kërkim falja e modhe, po edhe me u pendue, runa Zot nëse brenda Ramazanit kemi bo ndë një gabim, apo ndë një lëshim, apo ndë një gjuna, dhe me lutë Allahun Teala që të nabën
të suksesshëm dhe të na bën të mirë, sikur që shkemi qenë gjatë muajit të bekuar të Ramazanit. Pra të mos jemi vetëm Ramazanli dhe të shfrytëzojmë vetëm këtë sezon e pastaj 11 muaj të shkputemi nga lidhjet tona me Allahun e madhruar. Mirë po çka, të jemi adhurues të Allahut të madhruar në Ramazan, po dhe jashtë Ramazanit. Pra, jo të përkohshëm. Ndërkohë do të mirëpresim telefonatat e shikuesve dhe hoqë, pra, mirënjohja, falenderimi dhe duat, lutjet, madje dhe pendimi, si që përmendët, do të ishte një përmbyllje ideale për Ramazan. Po, sigurisht, muaj, në fakt. Sigurisht me këto që i përmendëm, edhe duke i shtuar këtyre edhe kërkim falje ndaj njerëzve, sepse është e njohur në popull, është e njohur halallëku, mi a kërku halallën, mi a kërku falin një anë i tjetrit, kjo është prej punëve shumë të mira tash në përmbyllje, po ashtu, këtu mund të ashtujmë edhe dhanjën e sadakatul fitrit, zekatul fitrit, të njohur në popull me emnin vitrat, sepse dikush ende nuk i ka kryer ato, andaj është koha ideale që t'i kryen sonte, apo edhe nesër, por kurse si të mos i zën namazi i bajramit, sepse vitrat nëse nuk ipen para namazit të bajramit, atëherë ato nuk e kanë arritë qëllimin të cilin e synojnë vitrat. Po nëse të ndokush jep vitrat pas namazit të bajramit, atëherë ajo konsiderohet një sadaka, një ndim e rëndomt, që do të thotë nuk janë kry vitrat si duhet. Andaj këto punë edhe të tjera që kanë mbet pa i plëcu, dikush duke e përmbyllë leximin e Kuranit e bahatme, edhe sonte me lexu sa më shumë, besoj që është mënyra më ideale dhe mënyra më e mirë për ne. Ne kam mbetur vetëm edhe një natë. Po, ku s'bën të dorëzohemi, ta shfrytëzojmë edhe këtë natë maksimalisht. Më mërmendë bile që sonë të duhet me qenë më të përkushtuar edhe më të kujdesh. A besoni që besimtarët do të marrin pjesë sot më shumë në namazin e teravive? Si është të themi tradita? Tradita po shkon duke u ndryshuar për të mirë. Përpara ka pas prezencë më të vogël të xhamatlive, po flas ndoshta para 20 e sa vite, para 30 viteve ka pas prezencë më të vogël, po edhe prezenca që ishte nëpër xhamia ishin mosha e shtyr, mosha e vjetër. Tash shohim prezencë masive të gjitha moshave. Nuk ka dallim, bile ndoshta ata që po na mungojnë kështu dhe që i dhon edhe hijeshi xhamisë të vjetrit, të moshuarit tash ata sikur po humbin në mesin e të rive, sepse të rit janë shumicë. Edhe pse janë aty. Po, ajo që këtë vit na ka rënë sy të gjithëve këtë vit, është se nuk ka pas ramje dastrike të xhamatit në mesin e Ramazanit, se përpara ishte si zakon, fillimi javë e parë ishte një farë, si ta them, euforie, ndoshta një farë vullneti i madh për prezencë në namazet ditore, po sidomos në namazin e teravive, po namazet tjera. Ndërsa, ka mesi kishte një ramje, një zbehje, për një 10 ditë dikun prafërsisht, e pastaj edhe ka fundi fillon të duke ushtuar xhamati. Ma konkretisht, unë ku shërbej këtu në xhamin tonë dhe në xhamatin e ndëruar, kjo nuk është vrej këtë vitë. Edhe me përjashtim tek nata e 27 ka pas një pjesëmarrje masive, edhe të dy gjinive, edhe të gjitha moshave, sa që njerëzit janë falë edhe jashtë, edhe pse brenda janë katër salla për falje, dikon rreth 2000 vetë akomodohen brenda, ashtu si pas parashikimeve tona, me gjitha të nuk kemi mund me i akomodu të gjithë, edhe me i vendos të gjithë brenda, janë falë edhe në për koridor, janë falë në për shkallë, janë falë edhe në për trotuare. Amo jashtë e natës, në 27, pjesëmora, sin fillim, sin mes i ka fundi, thuj se ka qene njëjtë. Dhe kjo jep për me kuptu se ka një vetëdijsim edhe një kuptim të mirë fillt të namazit në përgjësi, po edhe të namazit të teravive dhe namazit të natës në veçantë. Pa, kanë kuptuar më shumë, është ngritur më shumë vetëdija që të shfrytëzohet çdo ditë e natë e Ramazanit. Pa. Mirë, tani më kanë filluar të mbrinë telefonatat dhe do të marrim telefonuesin e parë. Alo? Alo, selam aleikum. Aleikum, selam. Dojsa me e bo një ty tjero i gjesën e natën e kadrit që ke e vlovë vitrat një jetimës, e të jenë, aja vlovë në ka pak ma të smut, po ja vashë asoja, a këmë bëk një shtë. E qartë është, falinderit. Edhe një kam. Po? Kështë zakonisht ledzej Kuranin po shqip. Edhe një gjithë dhe sa mi marë, të vjehërria më shku, kishë më shku, adin një shtarë,
e mora desha mi marrë me vete, për burë të ju më se merë, e pak një farët konflikti, pak. E pëse mësë mi marrë thash, ta zbën atje tha po, se ata merën me desane jësë mira, djerri, ata familja dhëngë, edhe kështë që i dhike më zi. E di që shumë e shumë randë se s'ma la mi marrë me vetën, e ishën të atë fatin që kisha qërë me ledu më së më mitë, e ju për diqka. E qështë? E qartë, falënderit për telefonatën, do të marim një tjetër telefonuës. Alo? Alo, noni? Alo. Po? Do shta me po një pytje, se kur për baj namazin, do me thonë, normal, forzin i kënë, forzin e, me thonë, namaz të forzit, shumë shpesh po ga baj. E qartë është, do t'i këshiloj hoxha, falimderit. Apo hinë një se në gjuna, pra, do me thonë, nuk për ndërprej, po për vazhdaj, që ashtë të ka njerë kur po ga baj. Në regull. Jo koptuam, falimderit. Atare, Vitra, thot i kam dhe një jetime, se është në regull? E po, se i përket fundit të Ramazanit, a tham edhe në hyrje, e fundi i këti muajt e bekuar karakterizohet edhe me dhanjen e Vitra, apo sadakatul fitra të njohëra në popull. Dhe, se cilë duhet jeti kujdeshëm, se ku po i qënë vitrat e ti, kujt po jep vitrat e ti. Dihet mirë se qëllimi i vitrave është që ti begatojmë sofrat e nevojtarve, dhe ekskluzivisht janë për ushqime dhe për pije. Nuk mjafton vetëm nëse dikush është jetim, apo dikush është i smur, apo dikush ka borxhe, dikush ka kodion e mungesë të mjeteve materiale, ti i pin vitrat. Do të më pa gjendjen e ti, do të më pa gjendjen e ti. Nëse nuk përdoren për ushqim, vitri nuk e arrin, vitrat nuk e arrin qëllimin e duhur. Nuk mbrin atje ku kemi dëshiruar ne. Andaj unë nuk e di gjendjen e atij jetimit, a është në gjendje trauma, nuk është, a ku e di unë, mirë po nëse është jetim, jetimi nuk bën të lihet në vitra, sepse vitrat janë vetëm një në Ramazan, a i 11 muaj jetimi si ka me jetua, ka me jetu me ndihma tjera, andaj ato ndihma tjera ja jep edhe në Ramazan. E vitrat nuk interesue në ato vende ku ka nevoj shumë të madhe, apo nevoj urgjente për me ndihmua, sepse ka rastet të veçanta që askush nuk përkujdeset për ta. Dhe kemi thonë edhe në këtë medium të ndërua, po edhe në medium e tjera, edhe në përgjamia, që është një kategori që jenë në nxënësat e medresesë Alaudin, këtu në Prishtinë, me paralelin e ndarë në Prizren dhe Gjilane, dhe fakulteti studimit islame, që nuk kanë përkujdesje institucionale, përveç se prej institucionit të bashkësisë islame. Andaj, si sigurojnë ata ushqimin, pijen e të gjitha ato, i sigurojnë prej këtyne vitrave të cilat ne japim. Dhe e sëtë jenë në kategoria ndështëta maj rezikuar me keshar dhe pëthëm, edhe kjo pak u bo e te për të që kështu të vazhdojnë kjo gjendje. Po besoj dhe shpresoj që njënit të ardhme të afërt, qeveria të reflekton pozitivisht edhe të ndoj buxhet të caktuar për ata nxënësa, sepse ata janë betë dhe bia tona dhe ata janë ardhmeria jonë dhe ata janë që do të udhëheqin pastaj edhe institucionin më kredibil, institucionin e bashkësisë islame. Dhe në këtë rast, si mbetet çështja e vitrave që ja ka dhënë jetimëve? Po, nëse kanë qenë të varfën, s'kanë me hangër me pinë regull është. Pyetja tjetër, Kuranin thot doja ta merja me vete një ditë, burri më tha që mos e marr. Po, ka shkuar te familja e burrit, ka dashme marr Kuranin, se duke lexuar Kuranin në gjuhën shqipe, burri ka mos e marr, është dashme dëgjo burrin. Nuk bën më aprish shefin burrit, i lexon shtëpin tonë, nuk ka problem absolutisht. Te vihrria ti ke shkuar ti te vihrria për me bëj iftar, për me ndajt, me bisedue, për lexim e kikuar në shtëpi. Kështu që ti ke qenë në farfurë me musafir, edhe burri din punët e veta në shtëpinë vetë më mirë se sa nusja apo se sa kjo gruaja që bani pyetjen. Andaj u dash po mos më aprish burrit çefin apo atë këshillën, edhe me vepru ashtu siç ka thënë burri. Kur po falem, gaboj ndonjëherë dhe vazhdoj pastaj. Po, është në rregull, është gjëna. Kemo të falë namazin farz, shpeshherë po gaboj, po pastaj po vazhdoj. Bash ashtu duhet me vazhdua. Jo me gabua, po me vazhdua. Po nëse gabon, nuk kris kiamet absolutisht. Gabimi më i madh do të ishte me ndërprej namazin. Gabimi më i madh do të ishte mos me hy namaz. Fatkeqësia më e madhe është me ndajt pa namaz. Ndërsa hy në namaz, fatkeqësia u kalua. Dhe këto janë
shqetësime të rëndëta që shumë kush prej vëllezër dhe motra i përjetën, sidomos në fillimet e para, në fillim, çdo njeri ka kësi shqetësimesh. Andaj pra nuk është tepër shqetësuese absolutisht, por vetëm duhet për kushtim, për qëndrim, edhe me hyjë në namaz, duke mos qenë e ngarkuar kjo motra prej mendimeve apo angazhimeve psiqike kur është në namaz, po ashtu duhet edhe jetë ana fizike, duhet jetë në rregull, të mos jetë e uritur, apo të mos ketë etje, apo të mos ketë ndonjë presion prej nevoja fiziologjike. Kur gjitha këto i bëjmë, atëherë besoj që do të jetë përqendrimi më i madh në namaz. Po. Vazhdojmë tutje, kemi telefonues të tjerë, alo? Alo? Po? Salamu alaikum. Aleikum salam. Salam rahmetullah. Dersa në pyetën e dhuhës lidhe me vitra, jo në komunë po dhe sa kesh para në orë paguva vitra të bashkisë islame dhe u dashte të paguaj për një plak që më kaj me të mosherua një 5 ditë i ka s'ka mujtë me e gjeruaj. Edhe ha? Për makinja që kuponë që jo në zetë ato kemi, mu të nga një ka bëhaj gati edhe dhe që në komë bërë pakesën e që këmë qyri sa një një shpadon edhe ata kupona që dvitrave, a prish puna, më rëqen, më sprish puna. Të lutëm, a bënë edhe njerë sharimin për pjesën e dytë, dikush që s'ka gjerua, po? Po, s'ka mujtë ma gjerua 5 vetë, do të me bo atin, në shpadin me bo. E qartë. Po, ata nuk ma kalon atë kupone që duhet të asata, po ma kalon që dvitrave. A prish puna, mërë e kuptu? Po, e qartë. Pa, falimderit. Vazhdojmë një tjetër telefonues. Alo? Alo, selam aleikum. Aleikum, selam. Një përshëndes. Falënderit. Ndeshta me bo një pyetje hoxhës. Po? Quhet vitra vetëm me të holla, apo edhe më shqim? Sepse unën kështu kushtet nuk i kam ashtu edhe shumë, sa për me hangër kam. Po, unë e kam bërë një jetë, një fukaroje sëto, s'ha këmë ble për veti, këmë ble ati dhe e këmë dërgu, dhe më thonë, a quhet kjo vetëm sadaka, ama avë dhe vitra. E qartë është. Faleminderit. Faleminderit, selam aleikum. Aleikum, selam. Aleikum, selam. Pra, e kam marë kuponat në vend të fidjes, kanë qenë kuponat tjerë të vitrave. Po, kuptova, në regull është, sepse ai që nuk mundet me agjerue, dhe nuk pritet kompenzimi i atyre ditëve që i kalon pa agjeru pas Ramazanit për shkak të gjendjes së rënduar apo ata që s'kan mund fare ta fillojnë për shkak të moshës së shtyrë, atëherë Allah e ka lehtësuar sepse kjo fe është e lehtë, absolutisht nuk ka vështirësi, mjafton të bojnë shpagimin material. Dhe ajo është një fidje, ushqim ditor për nevojtarët, që i bjenë sigur këto vitrat e Ramazanit. Edhe nëse ja ka unë kuponat e vitrave, këtë është regull. Ke pagu për shemull ka 5 euro për ato ditë që s'ka gjëru nana apo baba. Ka marë kuponë në vlerë për 5 euro. E merë kuponë në vlerë për 5 euro për shtë ditë, edhe ke pagu 3 euro, 5 euro. Më rëndësi me u përputh shuma që ti e ke dhonë me kuponat të cilët i ke marë. Qartë. Thot ushqim i kam ndërgu dikujt. Po, nëse është ushqimi bazik, është e lejuar. Dhe ai që ja ke dhonë atë ushqim, ka nevoj për ushqim bazik, është e lejuar. Qartë. Vazhdojmë tutje, mirë presim telefonatën e radhës. Alo? Selam aleikum. Aleikum, selam. Përshëndetje për t'i bujarë dhe për hoxën e dërumë. Falënderit. One, hoxë, hala si këna dhonë ato vitra nesër kismet, one të ti bujartë martën, zisëm li hoxëke, one shumire e njëva që tha, natën e bajrami do të një dhonë, ose ditën e bajrami të para farvarë. Edo tash one ove të ova vitë qatina, vitë qatë i hoxës, hala si këmë dhonë. Këta dashta me ditë hoxëm sa delë, ku që ndëra në realitetit, one para vitri ditën me do të tapër në që një vitë një e natyrë me pështë, jo sa do të me dhonë natën e kadrit, edhe plus sa do të me dhonë, sa ki dalë hoxë, e nështë tja për me një ati hoxë, sa me jadonë sukarave. Ta shë me përduke i hoxë, sa divit me ditë e para, a do të me dhonë na gjemi, a do të me jadonë sukarave. Për që për shemë në hoxë, edhe diqka, unë e ta shku ma gjeru, kënë e kryje. Edhe pëse me dhonë, ta shë, adin përduke i tri hoxë, ta shë me që njepi, unë edhe ku ma gjeru, edhe do të me dhonë. Pa duha me në hoqë të pasku Ramazanin, edhe më nëpi Ramazanin, a të hëtë në kërtë bërë përmi. Qëtë hoqë të duhe, mendimin tanë, se
Do të sqaroj, hoxha, gjithsesi. Po, gjithsesi, hoxha e tregon realitetin lidhur me fenë, gjithmonë. Vazhdojmë tutje me një tjetër telefonat, alo? Alo? Aleikum selam. Alo? Po? Dhe shto mja vogjës një pytje, e le dhe kuronin arabesht, po nashtë e nuk po di bash rigëllat, bash mirë, po ashtë gjuna, dhe do në hotë mës qysh jaban, se jam të e përfundu një hotë me. Urime? Ashtë të tja, e ca, e ca, pytja? E qartë. Falënderit. Po. E para, thët, vitrat kur është më mirë me i dhonë? Vitrat me i dhonë këto netët e fundit, ose në ditët e fundit. Mm-hmm. Nuk është kufër problemi, natën 27, natën 28, natën 29, natën 30. A më kurse si, mos me t'i zonë, namazi i bajramit. Pa. E, dhe, thët, ku me i dhonë? Në gjami, apo të varfërve? E tham edhe ma heret, qëllimi vitrave është që t'u abegatojmë sofrën atyre që s'kanë me hangër me pi. Nëse ka kjo motra të varfër në familje në vetë që s'kanë me hangër me pi, atëherë bënë me adhon atyre. Nëse ata kanë me hangër me pi, për nuk e kanë gjendje në mirë ekonomike, nuk bënë me adhon vitrat. Vitrat nuk jipën atyre njerëzë që kanë borgje, që kanë smundje, që kanë... Ko dy në vështërsi ekonomike, vitë atipën vetëm ekskluzivisht për ushqim. Dhe ne mbledhëm në xhami dhe preferoj kësaj motës që t'jep në xhami, sepse aty mbledhen për nevojtarët, për ata që kanë me shfrytzu në ushqim edhe në pije për nxënësat e medreses, edhe për studentat e fakultetit të studimeve islame. Dhe shumë familje, pastaj edhe shumë, po, shumë të tjerë përfitojnë prej tyre. Dhe pse me i dhonë vitrat, edhe me agjëru edhe me dhonë vitra? Po, interesant kjo pyetje. Nuk e kom të gjuhë. Po, asë në. Se zakonisht njerëzit insistojnë për me i dhonë, nuk po i pyetje pse me i dhonë, po insistojnë me i dhonë edhe ku me i dhonë, edhe me i dhonë pak sa më shumë. Nërsa shikoj se pas ka zhvillu debat dhe dëshiron tani të dëgjoj përgjigjen e hoqës. Pse me i dhonë vitrat? Vitrat jenë obligative. Ibn Abasi, radiallahu anhuma, ka thonë, pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka obliguar vitrat pastrim për agjeruesin nga fjalët e dyta, nga fjalët e këqija dhe nga fjalët që sillen rreth punëve intime. Do të thonë vita e tij për me pastruar agjeruesin nga lëshimet e mundshme të cilat i ka bërë gjatë ditëve apo nedët të muajit të bekuar të Ramazanit. E para, e dyta ka thonë edhe ipen tu'meten lil mesakin edhe ushqim për ata të varfrit, për ata që s'kanë me hangrë dhe me pijë gjatë ditët bajramit. Po, qëllimi i vitrave është i dyfisht. E para, pastrohet agjërusi, e dyta, ushqehen nevojtarët. Përfitojnë nevojtarët. Lexoj arabisht, por thotë si di rregullat, a e kam gjuna? Kurani. Jo, absolutisht. Absolutisht nuk e ki gjuna, ki se vape shumë. Bile lexon arabisht, nuk i din rregullat, e ki vështërsi, shpërblimi është i dyfisht. Sepse ata që e lexojnë Kur'anin rrjedhshëm, pa vështërsi, e kanë shpërblimin normal. Normal, shpërblimin për një shkollë dhe të shpërblime, sevape. Ndërsa ata të cilët lexojnë edhe nuk lexojnë rrjedhshëm, kanë vështërsi, kanë mundime. Dhe nuk heqin dorë. Dhe nuk heqin dorë, janë insistues. Insistojnë që ta arrin fundin e leximit të Kur'anit, ata e kanë shpërblimin e dyfisht. E para për lexim, për një shkollë kanë dhe shpërblimin plus e dyta për vështërsitë. Për mundimet që i kanë gjatë të lexuarit të Kuranit. Kështu që pra le të vazhdoj. Le të vazhdojmë edhe në fund bëni një pyetje tha pa, edhe tjetër, për të duaja e hatmes. Do të caktuar që më thon kjo është patjetër nuk ka. Por a është mirë të bëj do lutje pasi ta përfundojmë leximin e Kuranit? Kuranit është mirë. Tregohet se Enesi radhiyallahu anhu, një djalësh që rrit duke i shërbyer pejgamberit alayhis salam, pastaj pejgamberi alayhis salam ka bëu do lutje për të dhe Allah i ka dhënë jetëgjatësi, i ka dhënë shumë dje me vajza, nipe mbese, pasuni të madhe krejt. Ky kur e përfundon të leximin e Kur'anit, i mbledh të familjen e tij, gratë dhe fëmijët, nipat, krejt mbesat, edhe të gjithë bënin do lutje Allahut. Edhe kjo motra kur të përfundon sonte apo nesër, le të ngrej durt edhe le ta lutë Allahun, o Allah pranoje këtë lexim, atë bën do
që kjo Koran nesër me o bon dërmjetësus për ty në ditën e gjykimit, sepse kjo Koran do të dëshmën për neve nëse kemi lejt dzuhe, edhe kjo Koran do të dëshmëj kunder nesh nëse ne qka e kemi braktis e kemi lan anash. Pra. Do të vazhdojmë tutje. Alo. Salam aleikum. Aleikum, salam. Salam. E kam bërë këtë pyetje më herë, që disa ditë më herë, po nuk po më kuptoj, çka po dëmë ky, ndoshta më kuptoni ju. Hajde. Unë kam pas fjalën e tij. Po. Edhe vazhdimisht kam bërë namaz, pesko namaz edhe namaz nante, dua që ju kam gjuhë zotit me mashëru djallin. Po. Edhe të shtë zotit mashëruj djallin, mirë po, unë jam lutë në këtë mënyrë. O Zotë, pash ma dhejim të andën, shëro ma djallin. A vë këtan? Po. Dhe, si kur e kam shtim dhe zotin, si kur një njëri për shambë kur e shtim dhe zotin, që ka pash zotin, këri ma këtë punën, si atë, i këtan? Po. A është më ka kjo që i kam bërë dhe zotit, apo ka qëndosh një lutë, vështë më nërmë. E qartë. Edhe herën e kaluar me kështu e ke po pyetjen, apo? Kështu e kam po pyetjen. Mirë, do të përgjigjet hoxha. Mirë. Në rregull. A një të qartë? Po, po, shumë e qartë është pyetja. Faleminderit. Selam aleikum, zotë shpërbim. Aleikum, selam. Vazhdoj me një tjetër telefonues, alo? Alo? Po? Selam aleikum. Aleikum salam. Aleikum salam. Bërë një pyetje për hoxhën? Po. Unë i më falë 5 vaktet. Po. Por vaktin e akshamit, vetëm këm që e liftara, po dim me uj me hurme, e këm falë mas pare akshamin, ta një mullë këm hangër bëk. Më kam thonë jo se gjuna, është ashtu të mas pare du të më hangër bëk, ta një më falë. Edhe e këm posë, s'këm posë koranë në shpe, e ku marrë të vlau, e ku më ledzu dhe në gjysë, natën e kadrit, ma kanë frue, një Koran që kanë qkep gjami i vlavi, edhe ja ku më këthy natën e kadrit atë Koran, a është gjuna që se ku më ledzu dhe në skajt, apo në rrikull? E qartë. Faleminderit. A kishte vepruar mirë me formën se si është lutur? O zëtë pash madhërin tënde, shëra ma djallin është e lejuar, me thënë. është e lejuar, nuk ka bukur fargjënaj, asë nuk e ke detyru t'i zotin, se t'i thuj, o zotë, pash madhërin tënde, pash emrat e tu, të bukur që kje, pash cilësit e tu të përkryra, nëse zotin zdën me shëru se shëran. Andaj lejuhet, pra, o zotë, pash madhërin tënde, o zotë, pash emrat e tu, apo diçka të ngjashme, lejuhet me lutë Allahun, kjo do është një lloj përgjërimi që i bëhet Allahut. Edhe me boda që shkanë pejgamberi s.a.s. me thonë Allah shëreje me shërim të plot, s'ka gjo kalu se pastrim e kështu, është e lejume, ka dhe da të shumë të atë cilat jenë të përmredhëra në librin që tashma është i përhapur shumë edhe është në përshtëpi tona në mbroja muslimonit edhe në regull është. Thotë kam bëj iftar, pastaj jam falë dhe pastaj kam vazhdu me ushqimin, a kam vepru në regull se kam thonë se nuk bënë kështu. Kjo është mënyra më e mirë. Mënyra më e mirë është me bëj iftar. Bismillah, me fillu me hurme. S'kemi hurme, me fillu me ujë. Edhe me gjërat që jenë jo të dëmshme për organizmin. Me fillu me gjëra të ngrata, të nxehta, po me gjëra të ftohta që nuk e lodhin organizmin, sepse organizmi kur rrin 5-16 orë pa ngrënë dhe pa pi, ka temperaturë brenda, ndaj ka nevojë për hurme, ka nevojë për lëngje, ka nevojë për ujë kështu me radhë. Pas kësaj është traditë e mirë që ne ka lanë në mbrapa pejgamberi a.s. me ungrit me falë namazin e akshamit. Nëse nuk mund është edhe sunetin e falë vetëm farzit. Pas taj kthehesh në sofrën e bukës edhe hanë darken apo bukën që është shtru me rastin e iftarit. Kjo është njëra me. Por zëtë pyste, a banë me e lanë sofrën ashtu shtrut me u këthy me u falë pas taj. Po që shë, këtë në regu. Në regu është gjithë shka. Shumë mirë. Mirë, pyetja tjetër thot e kam lexuar Kur'anin e vllajt, pastaj kam bë një Kur'an timin dhe e kam kthyer atë pa lexuar të njëjtin. Këtë rregull, kur fal. Pra vetëm vazhdon në Kur'anin e ri në këtë rast, në mushafin e ri. Mirë, vazhdojmë tutje, marrim telefonata të tjera. Alo. Ka dështuar kjo, vazhdojmë me tjetrën.
Alo, telefonata e radhës. Alo. Jeni inkuadru tash në emision, po i presim. Çfarë pyetje keni? Largoni prej televizorit. Po? Përshëndetje. Përshëndetje. Më nëmë hoqët në agon një pytje. Po. Kuranin a do të me lezu komplet, apo ato vijat poshë janë nuk me lezuhet? Po, qartë. Falinderit. Vazhdojmë me telefonatën tjetër. Alo. Alo. Alo, selam aleikum. Aleikum salam. Aleikum salam. A muna me apo një pytje hoqës? Pa tjetër, po dhe gjën hoqëa. Dhe ishta me vetë hoqën, a muna me arru dhe të lindje në anës, edhe edhe një pytje tjetër e kam hoqë, përshamu një person qofë se të fëndan shumë edhe në përshamu dhe shdo ku, si në Ramazan, si është Ramazani, a e ka gjuna, a i përshamu dhe si ku nati përshamu me nusën e loftë, mi thonë gjithë të sen, me u fëndu. E qartë? Për që ta pyqë. Selam aleikum. Aleikum, selam, falim derit. Po thot, a duhet të ledzojmë komplet Kuranin, apo edhe pjesën anash, apo poshtë Kuranit? Përkëthimi i do me thonive kuranore në gjuhën Shqipe nuk do të thot që është 100% Kurani original, sepse nuk ka ndë një gjuhë botënore që e bën 100% për këthimin. Andaj, leximin gjuhën Shqipe i asaj pjesës që është aty të Kurani, për balë Kuranit, ose po me ledzu, po dhe kjo që është në nëvijetje, këto jenë sërimet e këti përkëthimit të domethënje kuranore. Pra, ata që i kam përkëthi hoxalartë, Allah i më shiroftë, e kam bo punën matë mirë dhe i kam bo shërbimin matë mirë të gjitha tyne që e flasin edhe e kuptojnë gjuhën Shqipe. Kanë lënë një pasoni gjigante mas vetës e tyre. E tash, ata kanë bo përkëthimin edhe kanë qitë aty arabisht, këto është përkëthimi Shqip. Pastaj është një vijatje edhe poshtë janë sqarimet. Sqarimet e kujt? Fusnotat, po, ato sqarimet janë me këto pjesë, kanë të bëjnë me pjesë që janë përkëthimi do me thonjë. Pra, diçka më shumë për te ati përkëthimi direkt. Pra, përkëthimi është përkëthimi do me thonjë që nuk është zgjeru në komentim, por është përkëthimi do me thonja e fjalëve të Zotit. Ndërsa poshtë është ai përkëthimi që ka plotësohet ka me sharime shtesë. Se bje besimtari pasurohet më shumë duke e lexuar. Kështu që i preferoj, ma mirë është me lexuar për shembull 100 fletë, komplet sesa me lexuar 3-400 fletë e me lënë disa pjesë pa lexuar, disa me lexuar. Pyetja tjetër, thotë, a bën me juru nanës ditëlindjen? Kjo nuk është diçka që e kemi praktiku për para, tek ne, nuk kemi marrë me këtë punë shumë, asë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja ka uru ndë njerit pej shokve të ti, apo ndë njerës pej grave të ti, apo gratë të ti, mi ja uru ditëlindjen pejgamberit alajhi wasallam, pastaj ditëlindja është edhe me mujt hënor, edhe me mujt djelor, kështu që nuk ka absolutisht diçka të keqe nëse i thue të dëshërë jetë të lumtër, të dëshërë jetë në devotshmëri, në rrugë të Zotit, e kështu me radhë, mirë po organizimet që janë tash, e që kanë ardhë prej të tjere, që nuk janë tradita jonë as fetare e as komtare, ato nuk janë në rregull. Të bëhen aty mbledhi, e burra e gra bashk, e muzika, e pije, e ushqime, e shpenzime, po bujar është e rëndë për buxhetin tonë, na çdo ditë me festu se një ditë e ka gjyshe, një ditë tjetër e ka gjyshe, pastaj nana, pastaj baba, pastaj vllav, motra, djali, vajza, gruaja, festa gjatë vitit. Teze, halla, axhallar, dal kushërit, shok, koleg, ne jona shkëkit këtë vitin a kemë dikën që ka ditë lindjen. Vesh familjen ti, bënë nëse ndonë, janë 100 dhe që të me i festuë, pa u zënu heqë, pa me bu me u zënu, pas tajmë edhe me kusherit që në vinë e dytë, të tretë, ja marë, asë 300 e sa ditë nuk në dalë, bire do të në disa ditë, ditë lindjen me nxëst, ditë lindjen me zdit, ditë lindjen me romje, ditë lindjen me snatë. Bënë shumë. Qështja ofendimit, thëtë, a ka gjuna ofenduësi? Pa qështë nuk e ka gjuna. Gjëna i dhimë shumë është me ofendu njerëzit e me indisponu, me ahup disponimin, me ahup gëzimin, me ahup atë harejen që e kanë,
Se dikush zot i disponum i hareshëm i gëzueshëm e del aty në i afër apo e përmendi kunatin, ku ka drejt kunati, kunati s'ka drejt me ofendu as gruën e vet, fëmijët e vet e limo me ofendue gruën e vllaut. Nuk s'po ditash ka edhe thotë tani të li far kulturash, s'po di çfarë kulturë traditë është kunati me ofendu, përkundazi kunati duhet mos sill mirën më të mirë. Të paktën më ia përngjasu sillës që kanë raport me motrën. Po ai dikush që shon dikon, ofendon dikon, ai sigurisht i ofendon edhe anëtarët e familjes. Se unë nuk mundem me ty me qenë kështu i mirë, e tash me ata tjertë jashtë me i shah. Ose nuk mundem me ty me të shah këtu me të ofendu, e jashtë tjertë me i urue. Unë qysh jam këtu brenda, në studijë do të me qenë edhe jashtë. Kështu është rregulli. Andaj dikush që ka kulturë familjare, kulturë të dhimshme kjo kulturë, po kulturë të keqe që e ka arrogancë, mendjemallsinë e ofendimin e nënçmimin e poshtimin e të tjerëve. Andaj te bëndorim, mos u shqetëso, ai ka gjënahe, ti nuk je absolutisht përkundazi, ai ty të detyrohet me të kërku falë, me ta kërku hallallën, se për ndryshe në ditën e gjykimit shpërblimet sevapet e ti na vijnë tek ti, ose gjënahet e tua shkojnë tek ai. Qartë, vazhdojmë tutje me telefonatët e tjera para se të bëjmë një pauzë të shkurtër. Alo. Selamu alaikum. Aleikum selam. Aleikum selam. Ju përshëndet, një herët ju uraj, ja u bëjnë kabul Ramazanet, se edhe të ditë kanë vetë. Amin, amin. Dhe juve gjithashtu. Pytja është, hola ime është me benzian, është e vetme, dhe nuk kam mundësi me shpagu, është 84 vjeqore. Si kam mundësi ndryshën, ma me menja nuk kam mundësi ndryshën qishme po. Edhe pitja dita, unë e kam njërën, në deshta në bërë pitja ashtë ma ofër gruja e babës, apo kunata. Më falë dhe njëre, ke si. Ashtë ma ofër gruja e babës, apo kunata, gruja e vlaut. E qartë. Falënderit, në përshëndet. Falënderit. Vazhdojmë me telefonatën e radhës. Alo? Përshëndetje. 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 Unë deshta me pyet hoxhën. Po? Qka duhet me bo masi të krysh namazin, do me thonë jep selam, tani qka duhet me bo? Unë e thamë edhe të smidoven edhe bëjnë ai lutje kështu. Po ashtë kjo në regull, a duhet me thonë dishka tjetër, do me thonë të amon me kompletu. Po. E kuptuam edhe këtë pyetje. Falënderit. Ditën e mirë, falënderit. Ditën e mirë. E tani në zashur miqë në shkëputemi vetëm për pak qaste, më pas rikëthejmi për të vazhduar me këte emision. Po shëshërëni me emisionin dritarja e agjeruësit, jemi drejt për drejt, me një në studie Hoxh Fadil Muslije, me cilin edhe më tej do të mirëpresim që të në telefononi. Në të vazhdojmë tani me njëherë me telefonatën e radhës, alo? Selam alekum, e një motës, të e rëpjone një personatit kufizime. Po? Alo? Po ju dëgjojmë. Unë jam e të jume, është në borë që një vitë të kënë, që një vjetë të këtë dhja është një gjopë, a i zhjevë, ma ka gjënë kamonet përëtëm më të më harë. E sot dhja ka këtë më kanë kësit brejtë, për dhjë fitrës, këtë më kanë kësit brejtë. Kjo telefonat është e dobët, nuk po muj me i kapë fjallët. A bënë edhe njëherë të lutëm, je e fejuar dhe i fejuar e është? Unë kam qenë e fejume. Ke qenë e fejuar? Po, kemi vjetë gjopë, Pritëm më të më hara. Prej mund ma nuk kanë kur pas kontakti, se këni mështë i gjopë, mështë i tjërën. Po? Po, e sot më kanë kësi djeta ke mund të tërë, 2019 të shqipë në djeta, sot kanë arë djeta, nuk e kështë të ma i personë, në bërë. Shka me dhe prun? E qartë. Ok, selam alikum. Aleikum, selam. Selam. Vazhdojmë me telefonatën e radhës. Alo? Alo, noni? Alo, salam, alikum. Aleikum, salam. Aleikum, salam. Të isa dhe pyqe e uqës? Po? Nishtë të fërë që e po mja po uqës.
E kom lidh një djallë dhe e kom ndër që do të mja kënu azanën nesh, po edhe ne e kom kënu atje azanën, ama ato po do këtë baba, a është dhe pa keqë a ku kënona ju, po baba i redë zdenë nuk falë, të zdenë azanën të hërgjën. E qartë, pyetja tjetër? E onë, edhe pyetjen tjetër, a banë, ta që e kene në piklin, a banë vojzët janë shkullë, me agjeru në ndërku. Në ashtë të vishtunë në ndila, edhe këtë tjerat me përzo. Ajo njëtë... Fëmijet, apo? Po. E qartë? Selam aleikum, faleminderit, Allah. Amin edhe juve, faleminderit për telefonatën. E këthejmë i pyetjeve të para pauzës. Thotë, hala është me pension, 84 vjeqare, dhe nuk ka mundësi me bo shpagimin. Shpagimin. Hala nëse nuk ka mundësi vetë, atëherë duhet ata të cilë të trashigojnë halën, djemë të saj, vajzët e saj, nipat, mbesat, ata e bojnë kompenzimin e agjerimit të halës për të. Po, kush është më afërt, njerëka apo nusja e saj në këtë rast? Gruaja e babës është më afërt. Gruaja e babës është shumë më afërt se sa konata. Pyetja tjetër, çka më bë pas namazit, lutja apo çfarë? Po, pas namazit është dhikri i ligjësuar, të cilën e ka praktikuar pejgamberi alayhis salatu wassalam, pasi ka dhënë selam në të djathtë dhe në të majtë ka thonë 3 herë estaghfirullah. Pastaj ka thonë Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Pastaj la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Edhe ka këndu dot të cilat jenë pas namazit, e pastaj ka kënduaj e tërkursin, pastaj ka thonë 33 subhanallah, 33 elhamdulillah, 33 Allahu Ekber, edhe kështu e ka përfundue dhikrin pas namazit. Pa. Edhe pse këtu duhet specifikuar se në namazin e sabahut, pas farzit e sabahut, ka lexuar nga tre herë surën Ikhlas, Felek edhe Nas. Edhe në akshëm kështu, ndërsa namazet tjera, drejk i këndi edhe jaci, ka lezuën nga njëherë. Pa. Thot, ka humbur kontakte me të fejuarin, si të veproj? Ne mas pak të jemi tash kompetent këtu me dhonë fetfa, në një emision që i kushtuat Ramazanit, për një temë shumë të njëshme, edhe shumë emocionale është kjo temë, andaj e këshiloj këtë motër që telefonoj, ose neve, ose këndo pri hoxëllarat jenë zvizë, ta telefonan, edhe t'ja sharan se edhe nuk e kuptun, bashmir, bashmir, edhe besoj që kjo punë e letë, pastaj zgjidhet, po këtu duhet të ndërhyje dhe familja saj, edhe familja e të fejuarit saj, edhe të dihet ku është i fejuar i saj, e pastaj, apo vazhdan, apo s'po vazhdan, vendoset me familjet, ashtu që është fejuar, që ka fillu ashtu edhe vendos për vazhdim, apo për mos vazhdim të lidhjes e tyre. Pa. Një grua thot, ja kam ledzu, ja kam thënë vete zonin djalit kër është linë, pasi që buri nuk din të bëj këtë. Ka gja shqetsu se buri mësë me dit e zonin, po ka dhe kësi rase fatkecisht. Atëhere, ja ka thirë e zonin kush gruja, në regull është. Pa. A bën me agjeru disa dit po, disa dit jo fëmijët? Jo, këtu nuk e këpun bashmirë, po më duke këtu tha vajza që në cikl menstrual. Edhe tash a bën me agjeru her pasere kur janë unë e kuptova se me fëmijët. Kur janë me cikël menstrual, s'bën me agjeru hiç asnjë ditë. Po. Po tash mas Ramazanit. Po e zom 5 ditë, 6 ditë, 8 ditë ka pauzuar për shkak të ciklit menstrual. Tash po më duket mua pyetja ishte pas Ramazanit kur ti kompensojnë ato ditë, a bën thaj gjatë ditëve të vikendit me agjerua këto? Se 6 ditë ramë në shkollë. Pra kompenzimin me bonë vikend? Po, bonë me bonë qëtuneve dilë, kompenzimin e ditëve të mbetura të agjerimit të kretë në rregull është. Qartë. Vazhdojmë tutje, marim telefonatat të tjera. Alo? Alo. Po, nani? Alo, përshëndetje. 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 Salam aleikum. Aleikum salam. Aleikum salam. E kam një pyetje për hoxhë. Po. E kam një gjenë burit, është i pa aftë, su kom kori martu, e ko virja më shgjollë, kur ja vina kom bashk, kene ado që 7 vite, a i ka met i kjo shpia ku në karo muhe, ka met me dhumë, e vloj vetë se ka morë, e ka lor të one. A hi në gjuna unë e këqyri e loj, e shpërloj, nuk një në mirë edhe nuk fojnë mirë. Po kështu, du me thonë që
mi ngutë smin, po në smin një marë me smirë, a tha i tha mo me shumë se këtë gjëna nuk den. A vedin, a për pajtuna, nuk e dojt pi tavolinës, jepi me angur, me pi, krejt. A mo putut në më spojnë gjëna, diqka hodë. Në regu. Faleminderit për telefonatën. Do të vazhdojmë me një tjetër telefonues. Por në ne? Halo, salam alaikum. Aleikum, salam. Deshtë një dozës një dytëzje. Po? Të kom nga sminën lëvë, për kështu dhe të një këmë shakëm në vozë, dhe më gjithu shumë... Qa ke dëshirë dhe njerë? Nga sminën lëvë, dhe të të më bakë. A, nga sminën lëvë? Dhe më gjithu shumë, një për këmë shakëm në vozë. E kështu që të një të shqetsohë në tjetë nëse, jë në dhe problemin në kështu. Qa me dhe tu, e dhe është të Falënderit edhe juve. Kujdesit pra për migjen e burrit. Po, po, po. A kam gjuna në ka gjuna, po ka shpërblim, ka se vapë shumë për kujdes. Për një njeri që s'ka për kujdesi për jaskujt, që ka me dhe të në mshirën e Zotit, e kjo me ubo se bëpt, është për me ushqyje, për me i dhanë pije, për pastretin e ti robat, larjen e tyre, kurosin, ka se vapë, ka shpërblim e shumë. Edhe pse, kjo për kujdesin nuk është obligative, kjo është fakultative, vullnetare. Po me qënë se se ka marrë askush... është vepër shumë po, manë. Vepër madhore që ka si rezultat shpërblimet të mdhaja. Do të kujdesim edhe për veprat të tila? Po sigurisht. Jo vetëm të mbesim tek obligimet? Po në të kuptoj se kjo me pas qenë në i farë milioneri, si a këshin lënë kësaj në heqë. Ishtë për kujdesi të kush për të. Këshin marrë ata që e kanë ma fër, që me thonë lidhjen farefisnore, vlaznit, apo e këshin marrë nipat, apo mbesat, apo dikush tjetër, e që këshin lënë, kjo është gruja e nipit të këti personit, që dhe thëtë se kjo është një përkujdesi që sigurisht ka shpërblimet të mëdha. Andaj, prej kësaj vepre, kjo mota letë presë vetëm të mira, edhe Allah është shpërblift. Thëtë kam probleme me lukëth, nervozohem, Për probleme me lukë, do të mi ju drejtu sigurisht abdomenit, mjekut që është për këtë pjesë, a i ju të regan, e tash nervozoni ju për shkakt lukët, a për shkakt agjerimit, këta se kuptova mirë, por bën sabër o kryo vla, edhe nesër e kemë, nuk i që më shqetsu mo, shkunis të nanë, kam vetë edhe një plëtsaje, edhe inshallah mas Ramazanit, i hen pak, ja bën një kontrol generale, trupit, sepse ne interesant, kërët e kemë pa tjetër me a bo një kontrol generali, një henë vetë. Plus ato me pagu 300 euro, këta që i kanë kërët e shtrejta, këta i kanë ka 500 euro, 600 euro kontrolat. Ndërsa ne që i kemë në kërët madhë vogla, kemi, do më thonë prej 200 e 300 të pagis. Ndërsa me shku në qendrën klinikë universitare, më duke të këtë pa parë analizat i banë. Kështu që ja bo një kontrol lukësit dhe pjezet e tjera të trupit pas festës e Fitr Bajramit. Vazhdojmë, kemi telefonuës tjerë në pritje, alo? Selam aleikum. Aleikum, selam. Aleikum, selam. Dhe ishte me apo një pritje hujgjës nëse ka mundësi. Po? Në me em nuk din mu folë dhe nuk din as shkrim edhe as ledzim, edhe po folët mas meje, mas që po folë onën, po folë pak me zomat nëllë, për mu më dëgjua dhe po folët mas meje. Dhe ishta me pytë hodin që akom na une na i gjina që po foli pak me zomat nolt edhe foli me mshpeju në gjami edhe i pranohet në mozi në nëstem pasi që e din vetë surën El Fatiha edhe amunet mu foli vetë me surën El Fatiha po është të dëmëzosh me meditet në e surë tjetër. E qartë është pytja. Aleikum selam. Kalushi mirë, vazhdojmë tutje me telefonatën e radhës. Alo. Alo, me do përshëndetje. Përshëndetje. Të ishtë një të që vëzë në ndërruar? Po. Unë i kam të dytër ndërit të dytër. Po. Edhe kam dhanë për muajin e Ramazanit, kam dhanë për ta sadak. Po isha skeptike, isha a me dhanë sadak, është ma sebat, apo me këmu në i hatë në të shpijë të ymë. E të ishtë me jafa përpër në vëzës, kila është me mirë sadakajën, apo... apo hatmja mili Koranit dhe me thonë bëni hatme për shqipime po ju kuptuam, falimderit amin edhe juve
Nëna thëtë zdin me u falë, e din Fatihan dhe falët pas meje. Po, kjo vajza, elhamdullat që kjo din, edhe është të re, andaj, që që ka mësu për veti, kjo e ka për obligim me mësu dhe nanën. Derisa nana ka mund me mësu surën Fatiha, mundet me mësu dhe surët e shkurtra ina ta ina kelkothër, edhe kul hu Allahu ahad. Edhe me Fatiha, me kul hu Allah, edhe ma vonë më sënë të hjatin, mundet me u falë. Më rëndësia që po falët, kjo është një punë shumë e mirë, e për këto lëshimet shkën duke, që ka duke i plëtsuar. To që nuk i din, i plëtsan, po dheri sa ajo i kupton gjona tira, i kupton paret, i kupton njerëzit, i kupton emrat, i din emrat, i din kënë i ka familje, farefis e kështu meral, edhe këto tira ti mësën. Bamirësia për prindrit e vdekur, thot, është më mirë sadaka, apo hatme? Puna e parë, dhe më e mira, dhe më e dashura për të vdekurit, është doja lutja që bëjmë për ta. Nuk ka punë më të mirë që bëjmë fëmijët për prindrit e tyre të vdekur, se sa doja lutja e para. E dyta është sadakaja. Lëmosha me dhonë, me ushqyë nevojtarë, me dhonë fukarave, e kështu me radhë, e pra pastaj, kjo ka vepru mirë që ka dhënë sadaka. Po, ka vepru shumë mirë, e pastaj çfarë do që të bësh të mirë për ta, është pranuar inshallah ta'ala. Mirë, vazhdojmë tutje. Urnane. Përshëndetje. Shëndetje. A ka më nësini pytje, hëgjit? Po. Shëndetje. Allah i shërbetë, të të lëmë, e dhe të nja bo një pytje, o në dhe përshënë që kam të vdejko. Allah i shërbetë. A një më në ta, tash, ma që kam të vdejkë, po më dhej. Edhe një herë të tëmë? Tjetër. A, në botën tjetër a do të njiheni? Po, po. Me prënë tonë. E qartë. Falemderit, Allah i shpërblet. Amin edhe juve. Amin edhe juve. Vazhdojmë tutje, alo. Alo, selam po. Aleikum. Aleikum, selam. Kam qenë pram musafirë. Po. Jem kanë musafirë familje të me, të anajë një kur kamar dhe të shpia. E ku falë jatim në krejt, të ravit i pun haru, e kam gjina. Ke haru me i falë të ravit? Po. E qartë, është. E qartë. Falinderit. Po. A do të njihemi me prindrit në ahirat? Po, në botën tjetër, në gjenet, jo që do të njihemi me prindrit, po do të njihemi edhe me të tjerët, edhe do të knaqemi. Atje nuk ka diçka, nuk ka diçka që e dëshiron njeriu e që të mos realizohet aty për aty. Veç mendja me të shku Zotit a jep. Po dëshira do të jenë vetëm për gjërat e mira, gjërat e lejuara. Kështu që me u njoh pas po dhe me u knaq me ta inshallah në xhenetet e Allahut Teala që ka përgatitur për robrit e tij besimtar musliman. Amin. Kam haru të ravit sot me fal. A kam gjëna jo skejën. Vazhdim tutje. Kemi telefonata të tjera. Alo. Aleikum. Aleikum selam. Ta dëshëm me bën një pyetje për hoxhën. Po. Ta unë shoh për shoh pak me vështirësi. Kam problem me shikim. Sidomos kur dalë prej dritë në rësirë ose për rësirë në dritë. Deshta me pyetë hoxhën, a kam shpërblem nëse dojë sabër? Se faktikisht kjo smutje jam nuk ka shërim, se është një damar i ngushtum i syve që shkon në drejtë të truni. Në në përqimi i reze është i ngushtum atë. A kam shpërblem të zotin nëse dojë sabër edhe dërim? E kuptuam. Aleikum selam, falënderit. Alo, telefonata e radhës. Alo. Pa? Selam aleikum. Aleikum selam. Do shtoni pyetje hoxhës? Po. Për namaz të ravive si po i folëm xhami, e po folet edhe vitrin në fund. Po tani than kur të folin namaz natë e folin edhe një herë vitrin. A është në rregull ajo në shpitaj po foli veç? Kur po vin në shtëpi pe dy vanin apo i foli veç? Na file, vitrin mos pe për sëriti. E kuptuam për gjendojë. A shënë regula jo. Faleminderit. Faleminderit. Selam aleikum, Allah i shpërblim. Selam. A kam shpërblim, tha që bëj sabër përshka këtë shikimit me vështërsi? Kush ka vështërsi në shikim, ose kush e ka hum shikimin, ja ka marrë Zotit shikimin, e ka sprovue,
Atëherë shpërblimi është aq i madh sa që nuk paramendohet, as nuk parashikohet me mendjet tona. Andaj, Allahu kur të merë diçka të vlefshëm, diçka të dashur, e dritat e syve i ka qujtë pejgamberi a.s. të dashur atë njeriut. Dy dritat e syve i ka qujtë pejgamberi a.s. të dashur atë njeriut. E kujtja, kush sprovohet të, kujtja merë Allahu, shikimin, ja kompenzon me shpërblimet në dhonë gjenet që nuk mundën me arritë të tjere të do shpërblime. Andaj me bo dorim edhe me lutë Allahun që me të forcu në fejnë e ti edhe me kalu këtë pjesë të mbetur të jetës në ibadet në adhorim të Allahut të madhruar. Qartë, thëtën të pas namazit të teravive, bashkë me vitrin, fali namaz nate, a duhet edhe vitrin për sëri? Jo, në gjamia ku falet namazit të ravive dhe falet në fund namazit vitrit, gjemati që në aty duhet të falin, është regull të falin me imam deri në fund, e pas taj nëse doj me falë namaz nate në njëjtë në gjamia, po ndë një gjami tjetër mundën me dalë në namaz nate, po doj me falë shtëpile, të falë namaz nate, po pas taj në fund atje, krejt në përmbyllja, do të prapë edhe një vitër jo, nuk bashkohen dy vitra në një natë. Qartë. Vazhdojmë, kemi telefonuas tjerë, e mirë presim. Alo. Aleikum selam. E kam një pjetë të rrëzëm. Po? Jam në mundi kam 5 gjemë sënë, e kam i bënor nuk... Po mi e keqë nuk po mund të kuptoj? Jo nuk po dëgjohet. Du të më ngrite pak zërin ose... Ma nga të gjithë zërin, ma nga krejt. Po? Karon nuve, e në ato asë nuk kohull, asë nuk mujnë në nëzirë në ti, bët asë një djetë nuk o bëjnë botë, të pasojnë o gjëna me qërë të arbënor, se ura rruga një të ashtë të këna pi shumë në to, pët ashtë ka shtetë, këna qëllë të këtë, ashtë të këna mëshelë, o gjëna me dhe pëzër në mëshelë, me mëshelë bunorin, me mëshelë bunorin, ashtë me i sërë diska. E qartë. Alo, më të këmë një përshëndes. Aleikum selam, falënderit. Marë një tjetër telefonat, alo? Alo, Noni, në inkuadru në emision. Alo, Milama. Përshëndetje. Përshëndetje. Keni pytje? Po. A bo një pytje, hoqës? Gjithësësi, u Noni. Më falë, kur falë, na, kur du me ronë se është dhe një rëmë me fort. Po? Shumë kam të rëmë syve. Cëla është pyetja? Kësha dash me ditë për hoqës. Pra, vetëm vanë kur falesh natën, ke maramendje, po? Po. Po, po. Dhe? Jo, jo, çdo herë që të falë në namaz, kur vinë sejtë dhe kam të rëmësive. Vazhdimisht. Allah i ndihmoft, po. Mirë, faleminderit. Atëherë thot, është gjuna me mbyllë një pusë. Bonarë, një është, është absolutisht gjuna. Pa, dhe situata kur njerëzit kanë probleme me maramendje, po, do të nëjë kontrol të mjeku veç. Se këtë në regullë, namazi për kundrazi nuk ti merë ment, namazi për kundrazi të disponën edhe të qëtësën edhe të forcën. Andaj duhet ndo një kontrol të mjekët, edhe ata sigurisht pastaj mas aty në kontrolave e diagnostifikojnë me ndo një shqetsim që ka. Pa. Vazhdojmë tutje, edhe pak minuta, mirë presim telefonata, alo? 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 Po, nëni? Salam aleikum. Aleikum selam, të lutem largohu prej televizorit, pastaj bëje pyetjen, vetëm për mes telefonit dëgjohemi. Ale... Po. Qarë pyte ke? Aleikum selam. Aleikum selam. Jirë përshëndet, për zemë sështë. Falënderit. Si të mos që është shumë inderun. Falënderit, më bashkë. Jam një famosimam prej Prishtine. Dhe nëse bërë një pytje për hoxën. Po, qëfar pytje ke, po të presim? Hoxë. Po, dhe më thonë, unë jam martu para dikun 18 vitër.
Po? Dhe alhamdulillah, grune këm pas për një familje fetare. Po prej momentit që jë mërtu, do më dhonë ka fillu nona, vozullon, ka fillu vlaznia, ka fillu edhe baba, pa arsye. Sa që kanë arrit edhe më që deri në depresion, do më dhonë. Po? Po du gjohë dyrë dhe televizorit ti. Unë, alhamdulillah, janë namaz lejt, ma gjëru, s'ku mund ma gjëru, kuptohet. Po? Pse kuptohet? Nuk ka mujt ma gjëru, thët, përshka këtë depresionit në këtë rast. Veç ma shpejt lutem, sepse po vazhdo të na dëgjosh për mes televizorit dhe po e cko. Po du me thonë që kam po zullon, sa që jem detyru me i edhe me kredit, me marru shpi, a ku mbo gjëna që një në kredit që ku marru shpi, për shka që s'ku pas një dhe tjetër. E qartë është pyetja. Salamu alaikum, Allah e ju shpërblet. Amin edhe juve. Marim edhe telefonatën e fundit, alo. Salamu alaikum. Aleikum salam, qëfar pyetje keni ju? Më herë tira po bloku linja, dhe që të bëj një pyetje proqën, më herë ke për gjenetit. Allah në mundësof të jemi banor gjenetit, amin. Por a do të përkujtojmë këtë bot, a do të kemi ndo një mende për këtë bot, diçka, po qartë. Jo. Ju përndir. Përndir shartë. Përndir të dhe juve. Atërë, hoqë, si shpjegohet ky rast, të të kam hynë kredit të ndërtoj shtëpi, përshka këtë zulumi që kisha nga familjarët? Po, fillimisht e duhet me qeni bindur se njeri u njetën e kësaj bote do të sprovohet. Dhe sprovat jenë pjesë për bërse e besimtarit. Edhe atë që e donë zoti edhe e sprovan. Dhe sprovat jenë lojlojesh. Ato të mdhajat kanë shpërblime ma të mdhaja, nëse bëndurim. Këto që jenë sprova ma dvogla, bëndurim ke shpërblime ma dvogla. Me pas kështu gjendje, që shpohet kjo vlau, që familja e në bëshkaktar se bëpke edhe me ranë depresion, edhe pas taj me hy me bodu me thonë punë, që nështë s'ka dash me i bo me marë me kamat pare në bankën me ndëtu shtepinë e sende, është një sprova e loj të vetë. Andaj ti bëndurim, pështetjë zotit, por ato çfarë ke vepruar kërkoj falje Zotit për gabimet e tua në raport me familjen apo me kamatën apo diçka të ngjashme, tash tutje duhet të qetësohesh, të stabilizohesh. Besimtari nuk më merr depresion. Mundet më shqetësu pak, mundet më umërzit. Dhe mërzia, shqetësimi është pjesë përbërëse e çdo njeri prej nesh. Amon depresion do të mbrojtë se jena besimtar musliman, kena bindjen tek Zoti që krejt më ungrit, jo familja, po krejt ky popull i tërë më ungrit kundër teje, s'kan çka të bojnë. Nëse s'ta ka caktuar Zoti në fatkeqësi apo në të keqe. Po dhe krejt me ungrit këtë popull, i madh i vogël me u mundu me ta bën një të mirë, të cilën s'ta ka caktuar Zoti, nuk mundën me ta bën. Kjo është bindja jon, kështu ka thonë feja apo këto janë mësimet fetare. Andaj vazhdoja jetën për ato që kanë kaluar, ku ke gabuar, përmirësoj. Nëse ke hyrë gjëna me familjen tënde, përmirësoj raportet, më ta kërkoj falje, në veçantë me prindet, nuk po më shput lidhet, edhe pse ti po thum kam bë zullëm, ndoshta edhe nuk të kam bë, se këto gjëna do të më sqarue direkt me hoxhën, bile mirë kish me qenë edhe pala tjetër, më pa ku janë shqetësimet. Po tash, nëse ti mendon se ata të kanë bë padrejtësi, atëherë ata janë prindet e tu, ata janë njerëzit më meritorë që ti më sill mirë me ta, sillu mirë me ta. Edhe nëse të ke bogabime diçka, kërkoj falje Zotit, sepse Zoti është falës i madh. Dhe a në botën tjetër a do ta kujtojmë këtë botë, a do të kujtojmë edhe në botën tjetër është bujar aq mirë. Kujtimet e kësaj bote. Në botën tjetër është aq mirë, e aq rregull, saqë s'do bën më përshtypje ty absolutisht jeta e dunjas. Ti nëse ke qenë njeriu më i pasur apo më i lumtur akuta dione, këtë harrohen, sepse atje knatësia, lumëturia që është në botën tjetër, të i kalën për masat e të perceptuarit tonë për jetën e ahiretit. Pra, ne nuk mund të perceptojmë, apo nuk mund të konceptojmë se si është atje jeta, sepse çdo sen që përshkruhet për botën tjetër, ato emrat që përmendën, këtë jenë vetëm emra, nuk janë diçka që i përngjojnë
gjanave të kësaj bote. Përmendën pallatet, absolutisht nuk i përngjojnë pallatet të kësaj bote. Përmendët ushqimit, përmendën pijet, përmendën zogjë që fluturojnë, përmendët ari, përmendët rrobat e mandafsha, përmendën fëmijë shërbëtor, e ku ta dyne, përmendën hyrit e xhenetit. Asnjë sen nuk ka që përngjason atyre ushqimeve, apo pijeve, lumeve të xhenetit, apo hyrive të xhenetit, apo shërbëtorëve të xhenetit, apo diçka të ngjashme. Kështu që tregohet se pejgamberi a.s. ka thonë e marrin me laçet engjit, një njeri që ka qenë më i përvuajtur në jetën e kësaj bote, dhe e fusin vetëm për një moment në xhenet. Edhe pastaj Zoti e pyetet, o robi, a ke përjetu vujtje, sprova, fatkeqësi në jetën e dynjas? Asë njerë, thëtë o Zot. I harroj për një të futur në xhenet, për një kohë shumë të shkurtër, krejt i harroj. A moj ka qenë njeriu më i përvuajtur, njeriu që ka pas provat më të mëdha në rrugën tokësore. Pastaj e morën njeriu që në këtë botë ka qenë më i lumtur, më i harreshëm, më i pasur, më autoritativ, të gjitha të mirat i ka pas. Si ka munguar asgjë. Si ka munguar asgjë në jetën e kësaj bote. Edhe e fusin engjëjt me laçet, por në moment të shkurtër në zjarrin e xhenemit, edhe nxirrin jashtë. E pyet Zoti, thëtë, o, robim, a ke qenë dë njerë i lumëtur, a ke qenë dë njerë i knaqër njëtën e dënjas, a i për një dhimbje që përjetoj që u fut në zjarë gjëhnemit, i harroj këtë, tha, o, Zot, asë njëherës këm qenë i lumëtur, i gëzuar, apo i knaqër njëtën e dënjas. Kështu që, aje që në duhet neva të na prokupon, është punët tonat e cilat na shumë për gjenet. Sepse kush e dënë gjenetin, kush e dën xhenetin, vallahi është e sigurt se ka me marr xhenetin. E kush e dën xhenemin, është e sigurt se ai ka me marr xhenemin. Vetëm se këta që punojnë për xhenem, këta punojnë më shumë. Këta do të më pas aktivitet, agjendë djallëzore do të më pas për xhenem. Ndërsa na do të më pas agjendë paqësore, agjendë të mirë, edhe punë të lehta, edhe fitohet kush, fitohet xheneti. Allahu na mundsoft neve dhe juve dhe të gjithë besimtarëve muslimanë xhenetin dhe begatitë e xhenetit që janë të panumërta. Se shumë kush mendon se vetëm hyrja në xhenet është begati. Hyrja në xhenet është begati, është një festë, është një gëzim i madh. Masanej shihimi i atyne gjërave që Allahu ka përgatitur për xhenetlit është një tjetër çka, një tjetër begati. Pastaj takimi dhe shoqërimi me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, Allahu na mundsoft në begatin vete. Pastaj pozita e lartë në xhenetin Firdevs është një begatin vete dhe kulminacioni i këtyre begative që këtu gradualisht shkojnë shkallë pas shkallë takimi me Allahun dhul xhelal. Allahu na mundsoft neve edhe juve me u takuar me të dhe me pa Allahun te bareke ve taala. Amin. Dhe hoxh mbi 30 pyetje sot morën përgjigje nga ju. Allah e shpërbleft. Allah e shpërbleft edhe juve për emisionin, i shpërbleft edhe vëllezërit tonë që janë mbrapa kamerave, edhe të gjithë safin e juaj që na keni nderuar gjatë këtij muaji të bekuar, edhe keni qenë për shtëpia tona, dikun ditën, dikun natën, dikun mëngjes, dikun mbrëmje, po nuk ka pas. Gjithmonë bashkëpunim me ju, xhallarët. Po, po, alhamdulillah, Allah ju rujt edhe ju shpërbleft për kontributin që keni bë. Edhe inshallah nuk i binim syç veti, po punoni kështu edhe më mirë bile mas Ramazanit. Gjithsesi, faleminderit edhe një herë të dashur miq. Këtu po e përmbyllim emisionin e sotëm, dritarja e agjëruesit. Faleminderit që na ndoqët, mirëmbetje.